Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. Në Shqipëri jetojnë 70,000 fëmijë me aftësi të kufizuara, por 92% e tyre nuk marrin shërbimet bazë pranë qendrave të specializuara. Këta fëmijë kanë nevojë për ty. Dhuro tani dhe kontributi yt mund të përmirësoj jetën e tyre. Tungjat jeta, jet nga World Vision.